Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në këtë edicion Lajmesh, ku ndër të tjera do të ndiqnin. Muslimanët shqiptarë kanë zgjedhur kreun e ri të komunitetit të tyre. Ai është Bujar Spahiu, i cili mundi në votim miftiun e Tiranës Ylli Gura. Votimi është monitoruar edhe nga përfaqësuesit e ambasadës amerikane në Tiranë si dhe nga OSBE. Miftiu i Tiranës Ylli Gura e quajti procesin të manipuluar dhe sponsorizuar nga gulenistët. Lulzim Basha refuzoi sot ftesën e Ramës për takim dhe dialog. Një ditë më parë pa e përmendur me emër, Rama çoi mesazh duke thënë kur do flasim. Ndërsa sot Basha tregoi se kishte mendjen vetëm tek protesta e madhe që opozita do organizojë më 16 mars. Basha jep një përgjigje refuzuese edhe për kërkesat e ndërkombëtarëve për kthim në kuvent. Presidenti Meta ka lënë pa përgjigje pozitive pritshmëritë ndaj tij se mund të marrë një rol iniciator për të ulur në dialog pozitën dhe opozitën nga Lezhë. Ai flet për bashkëpunim në mënyrë që të shkohet para me integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. I vetmi apel, tha ai, është për bashkëpunim, për bashkim, për reflektim për të parë më larg. Me ngjyra shumë të zymta e shikon gjendje në Shqipëri presidenti i Parlamentit Evropian Antonio Tajani. Ai thotë se është rrezik për stabilitetin e Ballkanit dhe betejën mes opozitës dhe mazhorancës e përkufizon me fjalët luftë civile. Komentet e Tajanit bëhen për të gjithë Ballkanin dhe ai rekomandon që të shihet se çfarë investimesh bëhen në rajon. Ulja e rimbursimit të TVSH-s për fermerët ka futur në ngërç industrinë vendase të agropërpunimit. Bizneset që përpunojnë prodhimet bujësore thonë se ata duhet paguajnë 14% të xhiros si taks të pastër nëse furnizohen në vend. Ndaj ata kërcënojnë se do braktisin prodhimin vendas për të furnizuar jashtë. Ju njohim tani më gjërësisht. Muslimanët shqiptarë kanë zgjedhur kreun e ri të komunitetit të tyre. Ai është Bujar Spahiu, i cili mundi në votim miftiun e Tiranës Ylli Gura. Votimi është monitoruar edhe nga përfaqësuesit e ambasadës amerikane në Tiranë si dhe nga OSBE. Miftiu i Tiranës Ylli Gura e quajti procesin të manipuluar dhe sponsorizuar nga gulenistët. Do të lidhemi tani direkt me Muhamet Beliun që ndoqi këtë proces nga afër. Përshëndetje Muhamet, cili është rezultati me vota në këtë votim? Po, Monika, Bujar Spahiu, i cili deri më sot ka mbajtur postën e nënkryetarit të komunitetit musliman shqiptar, nga kjo garë ka fituar 59 vota, ndërsa Ylli Gura 26 vota dhe kandidati tjetër Gramos Beliku 2 vota. Siç dhe ju e theksuat, i gjithë procesi është ndjekur dhe monitoruar nga afër nga Ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe OSBE këtu në Tiranë. Zoti Bujar Spahiu, me njëherë pas përfundimit të votimit, ka mbajtur një fjalë, ka bërë betimin e ka vendosur dorën mbi Kur'an dhe është shprehur se në lidershipin tim do të ruaj traditën e paraarsëve të mi të nderuar. Po ashtu e ka theksuar se duhet të balancojmë vrapimin drejt kapitalit financiar në kurriz të kapitalit moral. E ndjekim çfarë deklaroi. Do të shërbej në këtë detyrë me përkushtimin e një njeriu të bindur ndaj Zotit. Dhe do të bëj përpjekjet e mia maksimale të jem një shqiptar i mirë, qytetar i mirë. Komuniteti musliman i Shqipërisë, në lidershipin tim, do të ruaj traditën e paraarsëve të mi të nderuar, siç i përmenda më sipër. Do të jetë puna ime parsore ruajtja dhe forcimi i harmonisë e dialogut ndërfetar në Shqipëri. Të nderuar përfaqësues dhe partner ndërkombëtar, komuniteti musliman i Shqipërisë do të vazhdojë të jetë kontribues i paqes, harmonisë dhe dialogut në vend. Komuniteti musliman i Shqipërisë do të jetë në pararojë të luftës kundër çdo lloji ekstremizmi dhe natyrës së saj. Ne si musliman në Shqipëri jemi përgjegjës përpara Zotit për përhapjen e paqes dhe dashurisë, jo vetëm mes besimtarëve musliman, besimtarëve tanë, por për përqimin e paqes dhe dashurisë ndërnjerëzore. Të dashur besimtarë dhe besimtare musliman të Shqipërisë, unë nga sot nuk do ta ndjej veten si kryetari i juaj, por do të jem me ndihmën e Zotit, shërbetori besnik i Kuranit fisnik dhe traditës profetike. Na takon më shumë neve së bashku
t'i përkushtohemi punës dhe detyrave që kemi përpara, të cilën na urdhëron Zoti Gjeleshanehu në Kuranin fisnik për të përquar në zemrën dhe mendjen e çdo njeriu mesazhin paqësor të Islamit. Muhamet, nga transmetimi në Top News, dëgjuam se procesi është kundërshtuar nga Miftiu i Tiranës Ylli Gura. Cilat kanë qenë arsyet? Atëherë, Miftiu i Tiranës Ylli Gura ka qenë shumë i ashpër në deklaratën e tij. Ai tha se komuniteti musliman shqiptar humbi shansin të drejtohej nga një shqiptar i cili përfaqëson Islamin tradicional. Zoti Gura mëtej në deklaratë tha se kreu i ri, duke u referuar kreu të ri të zgjedhur Bujar Spahiu, tha se ai u katapultua nga gylenistët dhe se në ditët në vijim do të kishte zhvillime të reja brenda komunitetit musliman shqiptar. Ndjekim një pjesë të deklaratës së zotit Gura. Sot jemi përpara një fakti, ajo çka e kam paralajmëruar, të një kapje të institucionit. Kryetari, titullari i komunitetit musliman të Shqipërisë nuk mund të zgjidhet nga organizma okult, gylenistët, apo kemalistët, apo dikush tjetër gjetk, sigurisht që nuk janë pa ndikime në këtë rrjedhë ngjarjesh dhe në tilla katapultimesh të krerëve të komunitetit musliman të këtij vendi. Sepse detyrimi i parë i gjithë kujtu është shqiptarët vetë, besimtarët musliman në rastin konkret, ta zgjedhin qoftë muftit o kryesisht titullarin, pa ndikimet, qofshin këto organizative, qofshin këto financiare, qofshin këto ideologjike. Lulzim Basha e refuzoi sot ftesën e Ramës për takim dhe dialog. Një ditë më parë, pa e përmendur me emër, Rama çoi mesazh duke thënë kur do flasim, ndërsa sot Basha tregoi se e kishte mendjen vetëm tek protesta e madhe që opozita do organizojë më datë 16 mars. Basha jep një përgjigje refuzuese edhe për kërkesat e ndërkombëtarëve për kthim në kuvend. Një ditë pasi Edi Rama e ftoi në dialog, Lulzim Basha i ktheu përgjigje refuzuese kryeministrit, duke theksuar se takimet i ka vetëm me qytetarët në shesh. Takimi i vetëm që unë kam është ai me qindra mijëra shqiptar me datën 16 mars në protestën e madhe kombëtare dhe natyrisht edhe takimet e tjera para asamblesë së krimit. Me këtë dialogosh, me Rahen, me Çyrben, me kë, apo me Van Gjushdakun. Gazetarët i rikujtuan se ndërkombëtarët nuk kanë pranuar as kërkesën e opozitës për qeveri tranzitore, as mjetet për të arritur atë, si djegja e mandateve dhe protestat e dhunshme. Nuk kërkojmë asgjë më shumë për vendin tonë se sa kushtet që Europa ka garantuar për popujt e saj, për vendet e tyre, për qytetarët e saj, dhe nuk do të pranojmë asgjë më pak. Pavarësisht nëse vjen kërkesa nga njerëz pa informuar, apo nga njerëz që bëjnë touchdown në Shqipëri dhe pastaj kthehen në vendet e tyre. Shqiptarët nuk hanë e pinë në pritje luksoze në Rogner, nuk hanë e pinë në përfaqësi diplomatike. Të anën KQZ ka njoftuar se do të ngrihet për t'i kaluar mandatin kandidatëve në listat shumë emërore të opozitës pas dorëheqjeve të deputetëve të PD-s dhe LSI-s. As i trembemi as gjëje, sepse kjo vetëm tregon se sa i kalbur është sistemi. S'ka rëndësi se këfusin e kënxjerrin, e çfarë ju japin e çfarë ju marrin, e sa i joshin e sa i kërcënojnë, tregon vetëm që asamblesë krimit i ka ardhur ora. Të shtunë Basha takoi drejtuesit e strukturave dhe deputetët e Tiranës, duke kërkuar mobilizim për protestën e 5 marsit, e cila mund të spostohet në varësi të seancës plenare. Presidenti Meta ka lënë pa përgjigje pozitive pritshmëritë ndaj tij se mund të marrë një rol iniciator për të ulur në dialog pozitën dhe opozitën. Nga Lezhë ai flet për bashkëpunim në mënyrë që të shkohet para me integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. I vetmi apel, tha ai, është për bashkëpunim, për bashkim, për reflektim, për të parë më larg. Presidenti i Republikës nuk ka një përgjigje për ata që i kërkojnë të bëhet katalizatori një tryeze dialogu mes majorancës dhe opozitës me qëllim zgjidhjen e krizës politike,
I pyetur nëse pranon të bëjë negociatorin, Ilir Meta u kufizua që të bëjë thirrje për bashkëpunim. Besoj se mesazhi 2 marsit është më se aktual. Duhet punojmë për bashkim dhe bashkëpunim jo vetëm çdo 2 mars dhe 28 nëntor, po çdo ditë në mënyrë që ta fitojmë mundësinë për çeljen e negociatave në qershor bashkë edhe me Maqedoninë. Meta nuk pranoi as të komentonte refuzimin e Lulzim Bashës për të takuar me Ramën. Kam asnjë koment sot. I vetmi apel është për bashkëpunim, për bashkim, për reflektim, për të parë më larg. Kreu i shtetit ishte në Lezhë ku mori pjesë në samitin e 2 të diasporës, që përkujtoi dhe 575 vjetorin e beslidhjes. Uroj dhe shpresoj dhe besoj se ky kuvend i Lezhës për mesazhin që na ka sjell nga thellësia e historisë, mesazh i cili në kohët më të vështira ka ndihmuar të gjithë shqiptarët për reflektim, na ndihmoi edhe ne të gjithëve këtu për të ngritur mbi interesat afatshkurtra dhe të ngushta. Na duhet të jemi pak më të dashur me njëri tjetrin dhe na duhet ta gjykojmë më pak njëri tjetrin. Dhe për këtë do të na ndihmonte thënia shumë e mençur e Nën Terezës, po të gjykojmë të tjerët pafund, nuk do të na mbetet kohë për t'i dashur ata. Rruga evropiane e Shqipërisë ka burimin e Skënderbeu dhe beslidhja e Lezhës, theksoi presidenti, duke apeluar që shqiptarët të mësojnë nga historia e tyre. Me ngjyra shumë të zymta e shikon gjendjen në Shqipëri presidenti i Parlamentit Evropian Antonio Tajani. Ai thotë se është rrezik për stabilitetin e Ballkanit dhe betejën mes opozitës dhe mazhorancës e përkufizon me fjalët luftë civile. Presidenti i Parlamentit Evropian Antonio Tajani e cilësoi situatën në Shqipëri shumë të vështirë dhe stabilitetin e Ballkanit si teje të rëndësishëm për Europën. Gjatë një ndalese në OKB, Tajani foli për luftë civile në thonjza mes qeverisë dhe opozitës shqiptare, çka sipas tij është mjaft e rrezikshme për stabilitetin. Këto komente ai i bëri pas takimit me sekretarin e përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara, Antonio Guterres. Kreu i Parlamentit Evropian thotë gjithashtu se në Ballkan duhet të shihet çfarë investimesh vijnë nga jashtë rajonit. Aty bëhen investime me diferenca të ndryshme, jo vetëm europiane, por edhe ruse, arabe dhe turke. Kjo është lojë e vështirë, u shpreh ai, duke shtuar se Europa duhet të jetë aktive, por edhe e matur në Ballkan. I pyetur nga gazetarët se pse Bashkimi Evropian nuk e ka aprovuar heqjen e vizave për Kosovën, Tajani tha se kjo është një çështje e vendeve anëtare të bllokut. Ulja e rimbursimit të TVSH-s për fermerët ka futur në ngërç industrinë vendase të agropërpunimit. Bizneset që përpunojnë prodhimet bujqësore thonë se ata duhet të paguajnë 14% të xhiros si taks të pastër nëse furnizohen në vend. Ndaj ata kërcënojnë se do bregtisin prodhimin vendas për të furnizuar jashtë. Ulja e rimbursimit të TVSH-s për fermerët nga 20 në 6% që Parlamenti miratoi me paketën re fiskale ka krijuar një ngërç jo të vogël për industrinë agro-ushqimore. Një industri përpunuese ose ndërmjetme që blen mall ose produkt tek prodhimi vendas fermer, qoftë bujqësor, qoftë lektoral, nuk i njihet më TVSH-ja në blerje siç është ligji i TVSH-s 20%, po u njihet vetëm vlera 6%. Në moment që ti e shet të produkt, nuk mund ta shesësh me tjetër barr 6%, por duhet ta shesësh me barrë 20%. Kjo po të përkthehet politikisht i bie të jetë një taks mbi prodhimet vendase neto 14%. Për të përballuar këtë barë shtesë, agropërpunuesit thonë se kanë dy rrugë, t'ia transferojnë koston fermerit ose konsumatorit final. Zgjidhja e parë është të ulin automatikisht 14% çmimin tek prodhimit vendase, tek fermerët, tek fshatarët që kultivojnë produkte të ndryshme apo lektorale, qumësht e tjerë. Ose mënyra tjetër është që të arrisin çmimin në shitje me 14%. Por të dyja këto rrugë duken të pamundura për shkak të konkurrencës që vjen nga importi. Ndaj industrialistët ushqimor thonë se po shqyrtojnë një zgjidhje tjetër, t'i blejnë produktet bujqësore në vendet fqinj, ku TVSH-ja u njihet 20%. Nëse unë e blej domatën në Lushnjë, automatikisht do kem një barrë ekstra 14%. Nëse unë e blej domatën në Maqedoni, e blej çdo nga në 20%, dhe komplet 20% më njihet dhe unë e shes respektoj ligjin të TVSH-s. Qeveria uli masën e kompensimit të TVSH-s për fermerët në 6% pasi skema u kthye në abuzive. Parat në vend që të përfundonin tek fermerët në disa raste mbaheshin nga vetë tregtarët ose agropërpunuesit. Për të kompensuar efektet negative të kësaj ulje mbi fermerët, qeveria hoqi TVSH-n që ata paguajnë për inputet. Por skema e re kundërshtohet nga agropërpunuesit që tashmë
Kërcënojnë se do t'i blejnë produktet bujqësore jo nga fermerët vendas, por nga ata fqinj. Kriza ekonomike greke ktheu në Shqipëri shumë familje emigrantësh. Me fitimet dhe përvojën që morën nga puna në plantacionet greke, një pjesë e emigrantëve janë kthyer të punojnë tokën e tyre. Pas 15 vitesh në emigracion, dy vëllezër nga fshati Strumi Roskovecit kthehen për të punuar në tokat e tyre. Ilir dhe Miklovan Ciapi prej afro 2 vjetësh janë rikthyer në fshatin e tyre dhe merren me bujqësi. Kursimet e grumbulluara nga puna në Greqi vendosën të investojnë për ngritjen e serave në tokat e tyre. Prodhimin ata e tregtojnë vetëm për eksport, kryesisht në vendet e Bashkimit Evropian si Greqi, Gjermani e Poloni. Në ndimin tim personal emigrant ngelesh. Kurse këtu punon në punën tënde, ushqesh dhe ecë përpara. Në bashkia kemi pasur ujë, është ujë kryesori që vadisim. Në qeveria për subvencionet asgjë. Dimini asgjë. Ndonë se kanë më pak se 2 vjetë që kultivojnë perimet në sera, dy vëllezërit janë të kënaqur me të ardhurat që marrin dhe nuk dëshirojnë të rikthehen emigracionit. Ata punojnë familjarisht në sera, ndërsa nuk kanë asnjë ndihmë nga shteti, edhe pse kanë aplikuar 2 herë për subvencione. Edhe babai i 2 vëllezërve është i lumtur që djemt punojnë në tokën e tyre dhe janë pranë familjes. Jam shumë i kënaqur ju kthen djemt, u thash hajeni, punojmë, bëjmë në serë, ushqemi, do punojmë. Edhe jam i kënaqur shumë. Më mirë që i kam këtu. So, mosha ime po ikën tani. Shtëpia do që vetë. Për çunat. Edhe çunat janë të rinj, punojnë, të ushqehen, tezi përpara. Në bashkinë e Roskovecit janë rreth 150 familje që janë rikthyer së fundmi nga emigracioni dhe po investojnë në tokat e tyre. Heqja e kufizimeve që pengonin importuesit e makinave të përdorura është mirëpritur prej këtyre të fundit. Donald Jorgoni bisedoi me disa nga tregtarët e vegjël të mjeteve të përdorura. Anulimi i vendimit të qeverisë që ndalonte importin e makinave më të vjetra se 10 vjet në Shqipëri konsiderohet pozitiv nga tregtarët e automjeteve. Eduard Jasimi importon prej vitesh mjete nga Bashkimi Evropian. Ai thotë se lejimi i standardit të motorëve Euro 4 është më se normal duke pasur parasysh nivelin e tyre të ndotjes. Për standardin që kemi ne, është më se normal Euro 4. Ku po them që futin makinat vitit 2099, janë i çik që ka kalu kohën, po ka një farë standardit Euro 4 vitit 2005. Kështu që reagimi ishte më se normal. Zoti Jasimi shpjegon se vendimi i ri është edhe në logjikën e fuqisë blerëse në Shqipëri. Çdo njeri do të blej makinë të re, po është edhe me ke fuqia blerëse. Fuqia blerëse dihet që shqiptarët me çfarë shofun që tregtojnë makina deri ke 3.000, 4.000, maksimumi 5.000 euro që mund blejnë një makinë. Do thonë me kursimet e vete. Ndalimi i importit të makinave të përdorura me vjetërsi mbi 10 vjet krijoi një ngërsh në tregun e shitblerjes së automjeteve. Kjo nuk dha ndikim vetëm në rënien e të ardhurave në dogana, por edhe për sektor të tjerë si ai i serviseve të automjeteve. Edhe shteti do të qarkullojë se hyn lek nëpër dogana, punojnë gjenerik, punojnë vojaxhi, punojnë tapicier, domethënë është zinxhir, nuk është se kemi vetëm ne përfitimin, është zinxhir. Gresi është një gjimnaziste në Tiranë që ka mundur të krijojë një aplikacion që synon të tregojë në një mënyrë më teknologjike vuajtjet e diktaturës. Kjo është Gresi. Vitin e shkuar bashkë me 4 shoqe morën pjesë në një konkurs botror, të quajtur Technovation Challenge, që ka në qendër krijimin e aplikacioneve mobile. Vajzat paraqitën një aplikacion ku në qendër janë vuajtjet dhe persekutimet në kohën e diktaturës 50 vjeçare në vendin tonë. Aplikacioni jonë quhet Redback, çim ka e kuqe dhe kemi zgjedhur këtë emër për shkak se kjo është dhe vetë përgjuesi që përdoreshin nga komunizmit në atë kohë për të përsekutuar njerëzit. Deri më tani janë shkruar vetëm 4 histori. Nxënësja në vitin e 3 në gjimnazin Sami Frashëri ishte një nga 23.000 aplikantet nga i gjithë bota, që të grupuara bëheshin 3.000 skuadra gjithsej. Për të kaluar në gjysmën finale, fazën e tij duheshin 100 prej tyre. Ne u klasifikuam në këtë fazë, por fatkeqësisht nuk mundën të arritim në finale. Aty arritëm vetëm 6 skuadra nga këto 100 dhe skuadra fituese ishte një skuadër indiane. 18 vjeçaria ka aplikuar edhe këtë vit. Madje është edhe mentore e nxënësve që do të konkurojnë nga gjimnazi ku ajo studion. Është historia që gjyshi më ka treguar, babai i tij u internua vetëm për shkak se kërkoi një herë të ngrinte zërin dhe të dilte kundra regjimit të asaj kohe. Ne deshëm të lirim pas një platformë në mënyrë që të gjithë të kishin mundësi që të njihen me historitë më parshme. Rrëfimi i Uran Kostrecit. U hap dera e burgut. Një kapter i burgut, Aslan Uka quhej, me një pamje të rrept, i lig,
Megjithse kishte edhe më të ligjë se ai, gjëja e parë që na tha ishte: "Këtu i thon burrel, ku hyn dhe nuk del." Vajza që aspiron shkencat kompjuterike tregon se aplikacioni i tyre që për momentin nuk ju sjell të ardhura, ka tërhequr vëmendjen e institucioneve në vend. Me anë të kësaj platforme, neve kemi arritur të zgjuajmë interesin e zyrës së hapjes së dosjeve, të cilat gjithashtu na kanë kërkuar që të vazhdojmë ta përditësojmë çdo ditë më tepër me anë të historive, por dhe ato të na mundsojnë neve histori të cilat ato i kanë ruajtur me anë të kalimit të viteve dhe që i kanë zbuluar. Nxënësit e disa shkollave të Tiranës kanë shtuar numrin e pemëve në parkun kombëtar të Divjakës. Ata kanë mbjellë në këtë park një numër të madh pishash. Nxënës nga Tirana kanë udhëtuar drejt Divjakës për të qenë pjesë e një aksioni për mbjelljen e pishave në parkun kombëtar të kësaj zone, por njëkohësisht edhe për të dhënë një mesazh. Për të mbjellur disa pemë dhe për ta bërë një disim më të bukur. Është një eksperiencë e bukur e parë për ty? Po, është e parë dhe pse jo duke filluar nga kjo të vazhdojmë me eksperjenca të tjera. Në fakt nuk është eksperjenca e parë, unë kam mbjellë pemë dhe herë të tjera, por mendoj se është rëndësishme për gjithë që ta nisim ndryshimin nga vetja dhe kjo nis duke mbjellë qoftë një pemë apo duke kontribuar në rregullimin e mjedisit. Drejtori lokal i Agjencisë së Zonave të Mbrojtura në Divjak, Ardian Koçi, thotë se deri më tani janë mbjellë 3.000 pisha, ndërsa për 2 ditët e fundit do të mbillen edhe rreth 4.500 të tjera në një sipërfaqe prej 3 hektarësh. Është një nisëm e Ministrisë Turizmit dhe Mjedisit. Krijo oksigjenin tënd, është aksion kombëtar dhe administrata e zonave të mbrojtura janë në rrjeshin e parë të kësaj nisme, mbështetur dhe nga gjithë strukturat e tjera, jo vetëm të Ministrisë Mjedisit, por edhe institucione shtetërore dhe private. Në një kohë kur arsimi dhe teknologjia janë bërë si një mundësi e mirë për të mësuar më shumë e për të përfituar nga lidhja me botën, në Gjirokastër vjen një nisëm kontraverse. Ajo synon jetën pa teknologji. Në Gjirokastër, një shkollë e mesme ka vendosur të prezantojë nxënësit e saj me jetën jashtë shkollës për t'i larguar gjimnazistët nga përdorimi i teknologjisë dhe për të nxitur dhe orientuar dijet. Ilir Luri, aktor, regjisor, gazetar dhe shkrimtar, ishte i pari që ndau me gjimnazistët për vojën e një jete brenda këtyre fushave. Me shumë emocion për një arsye. Unë rikthehem në një kontakt me gjimnazistët e gjimnazit ku dikur kam mbaruar vetë. Bashkëbisedimi me ta sigurisht herë më vendoste atje ku isha dhe herë më vendoste mes tyre. Diskutimet mbi të bërit art në diktaturë, shkrimi i fabulave dhe gjetja e personazheve nga jeta e përditshme, por edhe përjetimet e aktorit nën petkun e roleve të ndryshme, ishin mes aspekteve me më shumë interes për nxënësit. Mendoj se ishte shumë inspiruese kjo aktiviteti sotshëm, sepse më ngjalli atë dëshirën për të dashuruar artin më tej dhe për të hedhur hapa më tej në fushën e artit. Na japi një shtysë shumë të madhe për ta vlerësuar njëkohësisht jo vetëm qytetin ton, por edhe edukatën, kulturën. Përpjekja për një hapje komunitare ishte për këtë shkollë një sfidë që nuk dihej si do të pritej nga nxënësit. Të rinjt të mos largohen nga ky qytet, të rinjt mos të largohen nga ky vend, sepse vërtet ka patur dhe ka prurje të tilla dhe kapacitet të tilla të cilat mund të kontribuojnë shumë mirë në ndërtimin jo vetëm të këtij qyteti. Gjimnazia Simzeneli, me një traditë gati 100 vjeçare në edukim, në një formë origjinale, ka vendosur të prezantojë nxënësit me një listë gjatë personazhesh nga jeta e qytetit dhe fshatit. Pa teknologji të përparuar, vijojnë të mbijetojnë disa profesione, siç është dhe ai i zdruktarit. Bruna Kërçuku do të sjellë tani një personazh shumë interesant nga Elbasani. Luk druri, oklai, djep dhe vegla pune janë objektet më të zakonshme të një zdruktari, i cili me këtë punë modeste ka mbajtur familjen. Marqosja është 76 vjeç dhe ende mban gjallë zanatin që i la babai. Unë gjinem sot 76 vjeç. Nuk e ke ndërprer asnjëherë. Është e vështirë? Qef të bëj këto martesat e vogla pa prap. Njerë sa unë që mos shoh ose mos punoj më. Leja keni lënë trashëgimi djalit për shembull? Po, ai nuk e ka me qef. Drejt me thonë. Edhe po unë sa të jem unë do punojni. Tregu nuk është më i miri i mundshëm, por marku nuk ankohet. Puna e mban gjallë dhe madje me kalimin e viteve ai ka mësuar ta doj fort atë, ndërsa objektet artistike kërkojnë më tepër angazhim. Po, unë kam pas punu dyrë dritare,
po me tash nuk i bëjmë më për druje. Nuk bëjmë. I tash i bëjmë këto djepe, bëjmë palareja, kam të dzirë të përjashtë, kam këto gjëra mobla të vogla si shqiponja, lugë, kalma, rula. A ka treg? Po, diku dhe kam dalëm, po tash edhe nga mosha, ja qoj një e ke tregu. Blejnë akoma djep? I blejnë djepet shumë, ja të që kam bënë 4-5 sopët, i blejnë. Kjo është sofra e cila dikur mbante të bashkuara rreth vatrës familjet shqiptare. Por kjo sofër, objekti i traditës tonë, nuk është dukur, sepse ende jetojnë zanatçi në Shqipëri. Zanatçi që mbajnë pasionin dhe traditën e këtij vendi. Marin Mema do të tregoj se si ushtria kërkonte thesare në Shqipëri. Do ta ndiqnin në ciklin Gjurmë Shqiptare që transmetohet në Top Channel sonte në mbrëmje. Disa vite më parë, shkrepat dhe kthinat më të fsheta të zonës së thellë të Mokrës u mësyn nga trupat e ushtrisë shqiptare. Ato nuk erdhën këtu për një stërvitje dhe as për të ndihmuar komunitetin në ndonjë situatë të vështirë, por për të kërkuar një thesar. Gjurmët e tij sollën këtu, me banorët e zonës që ishin dokumentuesit e vetëm. Çfarë kërkonin zyrtarët e shërbimit informativ ushtarak në Mokër? Përse u përdorën mjetet e rënda? Me çfarë shpenzimesh u mbuluan këto kërkime? A kishte leje për to? A asistuan arkeolog apo ekspert të fushës? Sa do të duket një marrësi, ushtria vërtet u derdh në këto anë disa vite më parë për të kërkuar thesarin e Teutës. Gjithçka u mbështet në një legjend që ruhet ende edhe sot mes banorëve të Mokrës. Por si u realizuan këto kërkime? A kishin ato bazë historike dhe përse gjithçka u mbajt e fshet? Këto përgjigje dhe shumë të tjera do të kërkojmë. Kjo histori e jashtëzakonshme, për të cilën hetimet zyrtare u mbyllën, do të trajtohet sot në mbrëmje në orën 20:10 në ciklin e dokumentarëve Gjurmë Shqiptare të gazetarit Marin Mema. Çfarë ndodhi në të vërtetë në Mokër dhe çfarë fshihet në kërkimet e ushtrisë? Thesari që kërkonte ushtria nga Marin Mema, sonte ora 20:10 në Top Channel. Europa po sillet pa drejtësisht me Kosovën, është shprehur kryeparlamentari Kadri Verseli. Shqetësimi i tij është pengimi për të lëvizur lirshëm në vendet e Schengenit. BE-ja nuk po tregohet e drejtë me Kosovën, u shpreh kryetari i parlamentit Kadri Verseli pas takimit me përfaqësuesit e Komisionit për Punë të Jashtme të Parlamentit Evropian. Shqetësimin e tij kryeparlamentari kosovare përcolli përmes një postimi në Facebook. BE-ja është treguar e padrejtë me Kosovën në procesin e liberalizimit të vizave. Ne kemi plotësuar të gjitha kriteret, prandaj qytetarëve tanë duhet i mundësohet sa më parë lëvizja e lirë në zonën Schengen, ka shkruar Veseli. Ai shtoi edhe një herë se përsa i takon dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, Prishtina mbetet e përkushtuar për një marrëveshje finale me Beogradin, e cila sipas tij duhet të rezultojë me njohje reciproke. Dialogu ndërkohë është ndërprer prej autoriteteve serbe që refuzojnë vazhdimin e bisedimeve, pa u hequr më parë taksa prej 100% që ekzekutivi kosovar ka vendosur mbi importet e Serbisë dhe Bosnjës. Shtetet Bashkuara e kanë përsëritur disa herë se mos pezullimi i taksës përbën qëndrim kundër interesave të SBA-s. Stevo Pendarovski, koordinatori i Maqedonisë të Veriut për NATO-n, është kandidati i përzgjedhur nga kryeministri Zoran Zaev dhe partneri i tij qeveritar Ali Ahmeti për zgjedhjet presidenciale në vendin Pshin. Stevo Pendarovski është kandidati presidencial i partive të pushtetit dhe një koalicioni prej rreth 30 partish të vogla në Maqedoninë e Veriut. Lidhja Social-Demokrate e kryeministrit Zoran Zaev, Bashkimi Demokratik për Integrim, Alternativa, Partia Demokratike Shqiptare dhe partitë e turqve dhe të serbëve pranuan mbrëmjen e së premtes që t'i jepnin Pendarovskit mbështetjen e tyre në garën presidenciale të 21 prillit. Zaevi u shpreh pas takimit me drejtues të 30 partive se Stevo Pendarovski është kandidat mbipartiak, ndërsa theksoi shpresat se ai do të jetë presidenti i ardhshëm i Maqedonisë së Veriut. Për Zaevin ky ishte një vendim historik, pasi kandidati i përzgjedhur do të jetë presidenti të gjithë qytetarëve, pa dallim përkatësie etnike dhe fetare në vend. Pendarovski aktualisht është bashkërendues kombëtar për NATO-n. Ai ishte kandidat presidencial i LSDM-s dhe në zgjedhjet e vitit 2014, por e humbi garën përballë Gjorgje Ivanovit të VMRO-DPMNE-s, pasi BDI-ja e bojkotoi balotazhin ndërsa përkrahasit e PD-s votuan. Pendarovski konsiderohet si një politikan i moderuar dhe një anketë realizuar nga LSDM-ja të javët e fundit tregon se ai gëzon për kraje mes shqiptarëve.
John Shau është një këngëtar i ri shqiptar nga Australia që në botën e muzikës shqiptare është bërë i njohur për bashkëpunimin me Elvana Gjatën me këngën Mike. Jetona Koçibelli bisedoi me këngëtarin për projektet e tij të reja.